Familjarët e Dan Hudrës janë marrë në mbrojtje nga policia pas vrasjes së tre fish që kreu 40 vjeçari 5 ditë më parë. Një biti tregon për MCN se kanë kërkuar ndihmë nga policia pasi ndjehen të friksuar nga një hakmarrje mundshme. Dje ka ardhur policia u ka marrë në mbrojtje me sa informacione kemi. Po kemi bëjë deklaratë për mbrojtje, ç'të bëjmë? Ndjehemi në rrezik vëlla, s'ka faj tjetër. Ju është gjendur policia, ka ardhur policia? Ka ardhur, ka bërë vizita ndarkët, ka kaluar. Shumë faleminderit me pushtetin. Nuk i japim dot asgjën më të vogël, thjesht mbushëllimin familjarëve të viktimeve, nëse ke mundësi më e bëkë deklaratë boje. Nga e mërkura kur ndodhi ngjarja, Nibi tregon se është ngujuar së bashku me familjen, ndërsa kërkon dënim maksimal për dajen e tij. Jemi të mbyllur mrenë, kaq. Tjetër. Se do të paguaju dëmet e një kriminali, që ai është daja im që mos shoh. Që i kërkoj shtetit jo dënim burgim përjetshëm, po të varet me qendrën. Në dosjen hetimore, autori Dan Hudra ka treguar edhe arsye që e quan në vrasje në familjen Hysa, pasi pretendonte se nuk ishte babai biologjik i fëmijës së Elena Hysës. Ai tregon se është martuar në maj të vitit 2022, ndërsa në qershor, kur kanë kryer testin e shtazanisë, ka rezultuar 45 ditëshe. Hudra ka dëshmuar se nuk e ka kërcënuar, por më herët ka shkuar në banesën e Elenës për të sqaruar pasi nuk pranonte atësinë, ndërsa policia e ka arrestuar. Sipas dëshmisë së 40 vjeçarit, plani i tij nuk ka qenë për të vrarë Elenën dhe gratë të shtëpisë, por për t'u hakmarrë ndaj ish-vjerrit, të cilin nuk e gjeti në shtëpi.